Vijojnë kontrollet për monitorimin e zbatimit të masave kufizuese me qëllim para ndalimin e përhapjes së COVID-19. Ndërshkohen me 1 milion lek gjob administrator dhe pronar të 5 subjekteve në Durrës dhe Kruj, si dhe me mbyllje aktiviteti për një periudhë 6 mujore, 2 prej tyre, pasi u konstatuan duke ushtruar aktivitet në mënyrë të përsëritur në kundërshtim me aktin normativ. Shërbimet e komisariateve të policisë Durrës dhe Kruj në vijim të kontrollet të shtuara gjatë fundjavës në subjekte të ndryshme me qëllim parandalimin e përhapjes së COVID-19 kanë evidentuar dhe ndëshkuar me një masë administrative 4 subjekte në Kruj dhe 1 në qytetin e Durrësit, të cilët kishin organizuar ceremoni martese në kundërshtim me aktin normativ, duke mos respektuar protokollet e sigurisë. Shërbimet e komisariatit të policisë Kruj kanë vendosur masën administrative me 1 milion lek gjob, si dhe mbyllje aktiviteti për një periudhë 6 mujore një subjekt me administrator shtetasin me inicialet, BM, pasi u konstatua duke organizuar ceremoni martesore në mënyrë të përsëritur në kundërshtim me aktin normativ për subjektin pronar shtetasin me inicialet FG në fshatin Dren të Krujës. Shërbimet e policisë kanë vendosur masën administrative me 1 milion lek gjob si dhe mbyllje të aktivitetit për një periudhë 6 mujore, pasi u konstatua duke organizuar ceremoni martese në mënyrë të përsëritur në kundërshtim me aktin normativ për subjekti me pronare shtetasin me inicialet GB në Thuman të Krujës, si dhe subjekti me administrator shtetasin me inicialet TD në Derven të Krujës. Forcat e policisë kanë vendosur masën administrative me 1 milion lek gjob për secilin, pasi u konstatuan duke organizuar ceremoni martese në kundërshtim me aktin normativ për subjektin Arapaj të Durrësit me pronar shtetasin me inicialet AB. Shërbimet e policisë kanë vendosur masën administrative me 1 milion lek gjob, pasi kishë organizuar ceremoni martese në kundërshtim me aktin normativ. Drejtoria vendore e policisë Durrës apelon që të gjithë pronarët, administratorët e subjekteve që ushtrojnë aktivitetet të respektojnë me rigorozitet protokollet e sigurisë dhe masat kufizuese me qëllim parandalimin e përhapjes së COVID-19.